Atlanta, me një popullsi prej 500,000 banorësh, është qyteti më i madh në Georgia. Brandon Knives u zhvendos këtu nga San Francisco 4 vite më parë. Ai punon në industrinë e teknologjisë dhe e sheh Atlantën si një vend ku jetesa është më e përballueshme. Being a minority, duke qenë pakic, homoseksual, nuk jam ndier kur i kërcënuar këtu dhe asnjëherë nuk jam ndier i paragjykuar. Zoti Knives, i cili votoi për ish presidentin Barack Obama, vendosi të votojë për zotin Trump 4 vite më parë dhe sërish në 2020-ën. I chose Trump because he was the most outspoken Republican. Zgjodha Trumpin sepse ai ishte një republikan që i thoshte gjërat më hapur se të tjerët. Është një brezitër ose një grup njerëzish në këtë vend që po harrohen dhe ti kjo gjeta veten. He was on the Fresh Prince of Bel-Air. Ai ishte në serialin televiziv Princi i Bel-Airit. E dini? Ai merrte pjesë në të gjitha programet e afroamerikanëve. Ndaj, kur nuk e kisha para anën që po e portretizojnë aktualisht si racist. Por kur flitet për rezultatin e zgjedhjeve, nëse ka diçka duhet zbuluar, nëse jo, duhet bëjmë përpara. Megan Smith, me profesion mësuese dhe që jeton në periferitë e Atlantës, ka një mendim më të qartë mbi rezultatin e zgjedhjeve. I do believe there is fraud in this election. I think there is fraud in. Besoj se këto zgjedhje u manipuluan. Në çdo palë zgjedhje ka manipulim, por mendoj se këtë herë ishte më e shfrenuar se sa herët e tjera. Është shumë e rëndësishme që të shkojmë deri në fund kësaj çështje, sepse zgjedhjet e lira e të ndershme na shquajnë ne si amerikanë. Pjesëmarrësit në këtë takim me strive republikan pajtohen se nuk janë një zë kur bëhet fjala mbi çështje të ndryshme, qoftë dhe zgjedhjet. Ka shumë njerëz që kanë mendime të ndryshme. Nuk shkojmë të gjithë në të njëjtin drejtim, jemi të ndarë. Sinqerisht do të thosha se partia është pak e ndarë për këtë zgjedhje. Gjysma e njerëzve janë të bindur se këto zgjedhje janë vjedhur. Gjysma tjetër janë të bindur se ky është rezultati. Rezultati i ngushtë në zgjedhjet presidenciale në Georgia pasqyron ndryshimin e mjedisit politik në këtë shtet. Shumë njerëz kanë ardhur nga pjesë të tjera të vendit duke krijuar më shumë larmi politike. Pikpamjet e ndryshme mes republikanëve mbi zotin Trump janë një tjetër faktor që bëri që presidenti të mos dilte aq mirë në Georgia, thot eksperti politik Scott Bakanen. Kishte republikanë që votuan për Bidenin ose thjesht nuk votuan për presidentin sepse përndryshe republikanët nuk do të dilin aq mirë sa dolën për garat e tjera. Sipas zotit Bakanen është e paqartë se si do duket Partia Republikane në 4 vitet e ardhshme. A do të kandidonte sërish Donald Trumpi? Nuk do të çuditesha. Zoti Knives thot se ai do ta konsideronte sërish mundsinë për të votuar për zotin Trump. If there's no other good candidate on the Republican side, yeah. Nëse nuk ka asnjë kandidat tjetër më të mirë nga ana e republikanëve, patjetër që do ta bëja. Dua të them se Amerika e Trumpit ka qenë mjaft argëtuese, të fuste gjithnjë në mendime. Por gjithashtu mendoj se është koha për të tjerët në Partinë Republikane që të ngrihen. Nëse gara e ardhshme presidenciale në Georgia do të jetë po aq e ngushta në këto zgjedhje, kjo do të varet shumë nga ata që do të kandidojnë.